Mbi 600 tekste këngës folklorike, të muzikës popullore e tjerë, këngëtari Fran Kodra i ka botuar në librin e tituluar Një jetë me këngë. Janë mbi 40 vite krijimtari të këtij artisti me origjinë nga Pulti i Dugagjinit, që u promovuan me sardashësve shkodran. Të gjitha këngë, 650 këngë që ka libri, janë të gjitha këngë të interpretuara ndollën në videotekat, në mediat dhe në YouTube. Ato janë tekste dhe muzikë e imja. Ky libër është i ndarë në 12 kapituj. Këngëve linjet, këngë vishet, këngë epike, këngë gadhut, këngë lirike, këngë dasmash, këngë motive kurbeti, motive dasme të kërit. Është një event kulturor që i ban nera autorit, por i ban nera dhe jetës kulturore të qytetit dhe të krejt treves tonë veriore. Është një liber tavolinet, është dokumentu krijimtaria dhe është paraqit krijimtaria e jetës e këti autori, i cili është jo vetëm rapsod, por mund të them është edhe interpretus, por duke qenë rapsod është edhe poet, duke edhe mjaft tekste poetike që mund të futen në çdo antologji. Fran Kodra ka një karrierë të pasur artistike dhe si këngëtar dhe si shkruesi i teksteve të këngëve, një pjesë e konsiderueshme të cilave këndon jo vetëm nga këngëtarët e folklorit, por dhe të muzikës popullore asaj qytetare shkodrane. Ndërkohë, me grupin artistik të Shkodrës, Fran Kodra ka marrë pjesë në shumë festivale kombëtare, ku ka fituar edhe çmime.